Policia ka shpallur në kërkim administratorin e fabrikës së prodhimit të plastikës në zonën e ish kombinatit metalurgjik në Elbasan, që u përfshi nga një zjarr masiv një ditë më parë. Nga raportimet e para, fillimisht u tha se shkaku i zjarrit ishte një shkëndije elektrike, ndërkohë më pas flakët që dyshohet se janë shkaktuar nga një shkëndije elektrike përfshin tuba dhe arkat plastike që ndodheshin në pjesët e jashtme të ambienteve të fabrikës, duke rrezikuar dhe fabrika që ndodheshin gjitur me zonën e ish metalurgjikut në Bradashesh, ku vepron edhe kompania Kurum. Për të shuar zjarrin, u desh ndërhyrja e 10 mjeteve zjarrfikse dhe rreth 40 efektiveve, jo vetëm nga Elbasani, por edhe nga Tirana. Nga flakët e zjarrit që përfshin fabrikën e prodhimit të plastikës në zonën e ish kombinatit metalurgjik në Elbasan, fatmirësisht nuk pati të lënduar, vetëm dëme materiale. Për më shumë se një orë, zjarrfikësit luftuan me flakët dhe arritën të vinin nën kontroll situatën, ndërsa shtëllungat e tymit, të favorizuar edhe nga era, mbuluan të gjithë qytetin, duke shkaktuar një ndotje masive të ajrit.